Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Është interesante, ne shumë herë gjatë jetës tonë jemi të shqetësuar pa nevojë. Madje preokupimet tona edhe nuk na lojnë dot të jemi të qetë, nuk na lojnë dot të jetojmë të lumtur, në harmoni, në rahatllok e kështu me radhë. Ne si muslimanë dhe besimtarë jemi të bindur dhe jemi dorëzuar Allahut ton fuqiplot, kryusit të gjithësis, në çështjen e cila njihet në fenë ton si caktimi Allahut, apo me terminologjin fetare islame, kaderi Allahut. Caktimi Allahut nënkupton vullnetin dhe dëshiren e ti absolute, diturin e ti absolute, urtësit dhe caktimet e ti të cilat nuk mund t'i parandaloj dhe nuk mund t'i ndryshoj asnjë krijes. Prandaj, ne duhet të vazhdojmë të jetojmë të qetë dhe të jemi të bindur se çdo caktim i Allahut fuqiplot, kur vije momenti i duhur, atëherë kur Allahu ka caktuar të ndodh, ajo do të ndodh pashmangshëm. Dua t'ju kujtoj një ngjarje historike të cilën na rrëfen Kur'ani famlart, e cila ngjarje është një ilustrim praktik që e shpërfaq këtë çfar un dua t'ja kujtoj vetes dhe juve. Faraoni i Musës a.s. kur ai e kishte pa një ëndër dhe magjistarët dhe këshilltarët e tij ja komentuan ëndrën se në ato vite do të lindë një djalosh i cili do të bëhet shkaktar që t'ja shkatroj fronin dhe mbretërinë e tij. Atëherë faraoni vendosi që të gjithë fëmijët meshkuj të cilët lindin në atë kohë t'i vret. Mirë po, ja që caktimi, vullneti, dëshira e Allahut është mbi të gjitha. Prandaj, jo vetëm që ai nuk mujti dhe Allahu nuk ja mundsoi që ai ta vret faraonin. Mirë po, Allahu planifikoi ashtu mënyrën më të bukur që me caktimin dhe vullnetin e Allahut pikërisht faraoni ta merr Musen a.s. të rritë në shtëpinë e tij, të rritet pikërisht Musa në shtëpinë e faraonit dhe më pas të jetë pikërisht Musa a.s. ai cili do të bëtë shkaktar që t'i vije fundi faraonit tiran despot e zlumqar. Prandaj, mesazhi dhe porosia e kësaj historie dhe këtire fimi kuranor është se bëhuni të qetë dhe qëndroni të qetë se caktimi dhe vullneti Allahut gjithsesi do të ndodhë në mënyrë të pashmangshme. Allahu na forcoft besimin e drejt në rrugën e tij. Assalamu alaikum wa rahmatullah.